Shikoni mirë, poshtë familje, vesh ngani qitë video, ngani, që qaj bon, që? Se, ne, Shut the fuck up. Rej, rej, shish një sen për të thonë. Duke. Sen për të thonë. Oh, suck your mom tani. If you don't do nothing at this window, Po window freno, right vlla. there. Që që më rrej edhe gushi me pare, që? Make your fucking Që që? right now, me live hapur. po- Kejt ju kam zu shpi shkete, që go. Dëgjo, Të kam vlla o guj që s'ka lezet, o vlla. Dëgjo. Këtu. Dëgjo. Une, Një dhe Sami do të shingo martë e thirit, ma e më. okej, dëgjo, dëgjo vetëm për të thonë diçka në sy shtyn e burrave. Kisha rob të Sami. Okej, dakor. Që qaj bën? Që që? Unë personalisht, unë personalisht, Që se i poshtër është, që se i flisht është. Leja o guj, po se dëgjo të vish të them një fjalë edhe i ka une. Shut the fuck up, rob të shtëpisë. Unë personalisht- Mos më dëgjo mua. Sami ti shifsha rob, po s'ja bëre dritares tani. Okej, Guq, unë personalisht, Jam qi rob, vetëm fjalë paske, rob qi. Po lem të flas, kjo them njerëzve diçka se s'po du me fol me ty. Ne bandita e Mila e planifiko rrafjet e mia, rob. Që, që, që bën planin me rrej njerëzit, qa s'bën gup që jo kë? Qa që best friend që është? Kanë ty me Samin me traty, jo. Guq, Ku për atë familje që e ka këtë njeri? Qa bën kë? Qa bën kë? Kë bën këtë? He, runa zë. Këta janë bonda kriminalëve, bonda e kriminalëve, bonda që i shesin femnat, bonda që i pinë drogë, që i kaseratë shqiptarët, që i rrejnë shqiptarët, bonda të flishta. Pasha që sabat zotit. Pas do t'i shkon larg, se kur kuj nuk i shkon kundi mu, më sabet. Hajta që e shumë. Do të shkon edhe veç ato do të shkon mëski. Se kur kuj nuk i shkon kështu, o vlla. Runa zë. Veç që s'po dija që me thonë. Ma mirë mos me fol hiq.